Para ditën e sotme, ambasadorja franceze në Shqipëri, Kristina Vasak, dhe atasheu I bashkëpunimit për gjuhën frënge, Paul Suligno, zhvilluan një vizitë në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durres. Gjatë takimit, rektorja Ksenila Sotirovski, ndër të tjera, bëri një prezantim të projekteve, ku ky institucion arsimor është I përfshirë si antar I Agjencisë Universitare të Frankofonisë. Ndërsa ambasadorja dha lajmin e mirë që Universiteti Côte d'Azur në Francë ka nënshkruar marrëveshjen që zyrtarizon lëshimin e diplomave të dy fishta master në administrim publik me Universitetin e Durrësit. Kjo është marrëveshja e parë në këtë fushë mes universiteteve shqiptare dhe atyre franceze. Takimi vijoi me diskutime mbi mundësi konkrete bashkëpunimi me ambasadën franceze si dhe me institucione homologe në Francë.